Rritet interesi qytetarëve për tu vaksinuar. Zaev fton qytetarët që t'i respektojnë masat, ndërsa inspektoratet t'i shpeshtojnë kontrolet. Partitë opozitare vazhdojnë të kundërshtojnë masat e reja. VMRO dhe PMN i quan fashizëm klasik masat e qeverisë. Numri rasteve pozitive me COVID-19 ka shënuar rritje në 24 ore të fundit, regjistron edhe 518 raste të reja. Shërbimet zjarfikëse nga Shqipëria dhe Kosova vijuan gjatë gjithnatës operacionin për normalizimin e situatës në tunelin e Kalimashit në Kukës. Të ndëruar shikues, përshëndetje. Ashtu si që parashikoj kryeministri Zoran Zaev, obligimi masave të reja ka nisur që të rrisë numrin e personave që po vaksinohen. Ministria e Shëndetësisë deklaroi se vetëm dje janë vaksinuar mbi 17.000 qytetarë, prej tyre dozën e parë kanë marrë 8.030 qytetarë. Ministria informon të paktën një dozë vaksine deri më tani e kanë marrë 66% e popullsisë mbi moshën 70 vjeç. Paralajmrimet për masat e reja anti-Covid kanë bërë që dukshëm të rritet interesi qytetarëve për tu vaksinuar. Ministria e Shëndetësisë njoftoi se vetëm dje janë vaksinuar mbi 17.000 qytetarë. Prej tyre dozën e parë kanë marrë 8.030 qytetarë. Në pikat e vaksinimit në përshtet dhe në teren, gjithsej janë vaksinuar 543.597 qytetar. Dozën e partë të vaksinës dje morën 8.030 qytetar, dërsa gjithsej dje janë vaksinuar 17.679 qytetar. Në shtet gjithsej janë aplikuar 982.645 doza vaksinësh, dërsa të rivaksinuar janë 439.048 qytetar. Ministria informon se të paktën një dozë vaksine deri më tani e kanë marrë 66% e popullsisë mbi moshën 70 vjeç, 63% mbi moshën 65 vjeç, 59% e njerëzve mbi moshën 60 vjeç dhe 48% e qytetarëve mbi moshën 50 vjeç. Ata kujtojnë që qytetarët mund të vaksinohen pa termin në pikat e vaksinimit në të gjithë vendin, ndërsa webfaqja vaksinacia.mk mbetet e hapur për të caktuar termin për vaksinimin e fëmijëve nga mosha 12 deri moshën 17 vjeç. Masat i ka kujtuar edhe kryeministri Zoran Zaev përmes një postimi në Facebook. Ai bën thirrje tek qytetarët që skajshmërisht i respektojnë masat, kurse inspektoriatet t'i shpeshtojnë kontrollet. Apelojmë direkt tek qytetarët që skajshmërisht i respektojnë masat aktuale dhe të reja, ndërsa shërbimet inspektuese përgjegjëse t'i shpeshtojnë kontrollet me qëllim që të njëjtat të zbatohen dhe respektohen në mënyrë strikte. Për ndryshe masat e reja të miratuara nga qeveria pritet të hyjnë në fuqi nga data 16 gusht. Ata parashohin mbylljen e restoranteve dhe çdo hapësirë të mbyllur për çfarëdo lloj ahengu familjar dhe do të punojnë vetëm ato që kanë hapësira për organizim në ambient të hapur. Po ashtu do të nevojitet posedim i obliguar i certifikatës për imunizim, së paku doza e parë, dhe kontrollimi i obliguar i certifikatave për vaksinimin në hyrje të çdo objekti, përfshirë edhe objektet hotelierike ku ka më shumë se 30 persona për çfarëdo lloj ngjarje. Aheng, koncert, seminar, trajnim, punëtori, konferencë, ngjarje kulturore e sportive. Certifikata për imunizim të paktën doza e parë e vaksinës nuk do të vlej për personat 9-18 vjeç. Partitë opozitare vazhdojnë të kritikojnë masat e reja vendosura nga qeveria në përpjekje për parandaluar përhapjen e koronavirusit. VMRO dhe PMN ato i quajnë fashizëm klasik dhe thekson se nuk mund të kufizohet e drejta lëvizjes dhe jetesës e qytetarëve. Masat e reja të qeverisë për mbrojtje nga virusi përsëri ka kritikuar opozita maqedonase. VMRO dhe PMN ato i quan fashizëm klasik, zëdhënës i partisë Dim Qarsovski thotë se nuk mund të kufizohet e drejta e lëvizjes dhe jetesës së qytetarëve, vetëm sepse ashtu i është kujtuar Zoran Zaevit dhe Venku Filipqes. Novit e merki në vladata se klasisht... Masat e reja të qeverisë janë siç thot populli që menduri klasike, vetëm të vaksinuarit guxojnë të jetojnë normalisht, ndërsa ato që e kanë kaluar koronavirusin dhe kanë antitrupa të mjaftueshme, ose ato që nuk e kanë marrë vaksinën, nuk guxojnë të jetojnë normalisht, sikur se të tjerët, gjegjësisht sikur qytetarët e vaksinuar. Qeveria fashiste e cila po shkon drejt fundit të saj.
Megjithatë, ai i bëri thirrje qytetarëve që të vaksinohen për ta mbrojtur veten e tyre nga koronavirusi, por thonë se nuk mundet me asnjë çmim Zoran Zaevi dhe Evenko Filipçe të diskriminojnë qytetarët edhe në mënyrë fashiste të trajtojnë ata njerëz që nuk janë të vaksinuar. Gjithashtu dërgojnë apel tek qeveria dhe Filipçe, siç thonë nëse Filipçe është mjek i ndërgjeshëm dhe nëse Zaev është kryeministër i ndërgjeshëm, të mos i diskriminojnë qytetarët dhe ata që kanë antitrupta të mjaftueshme dhe nuk janë vaksinuar, ose ata që as pak nuk janë vaksinuar. Edhe Partia Alternativa ka kundërshtuar masat. Një ditë më parë përmes një kumtese dërguar mediave, thonë se Alternativa është e pakënaqur me këtë vendim të qeverisë dhe konsideron se një vendim i këtill është tendencioz dhe diskriminues. Vendimet e këtilla sipas tyre shkelin çdo normë të drejtave dhe lirive të njeriut. Regjistron edhe 518 raste të reja me koronavirus në vend në periudhën e njëjtë kohore, kanë ndruar jetë 4 persona, ndërsa në 24 orët e fundit janë shëruar 31 të infektuar. Autoritetet shëndetësore kanë njoftuar se për shkak numrit të lartë të interesuarve për imunizim, prej nesër në krye qytet do të hapen 4 pika të reja të vaksinimit. Numri i rasteve pozitive me COVID-19 ka shënuar rritjen në 24 orët e fundit në Maqedoninë e Veriut. Ministria e Shëndetësisë ka njoftuar se prej 5809 testimeve të bëra, ka rezultuar 518 raste të reja me koronavirus, prej tyre 179 në Shkup, Tetov 96, Kostiva 65, Kumanov 35. Në periudhën e njëjtë kohore kanë ndruar jetë 4 persona si pasojë e koronavirusit, edhe atë 2 nga Shkupi dhe 1 nga Tetova dhe Dibra. Ndërsa në 24 orët e fundit janë shëruar 31 të infektuar. Që nga fillimi i pandemisë në vendin tonë numri të diagnostifikuarve me koronavirus ka arritur në 158.681, prej tyre 5.513 kanë vdekur, kurse 150.587 janë shëruar. Momentalisht në vend janë 2.511 raste aktive me COVID-19, ndërka që autoritetet shëndetësore ka njoftuar se për shkak të numrit të lartë të interesuarve për imunizim, prej nesër në krye qytet do të hapen 4 pika të reja të vaksinimit, edhe atë në poliklinikën në Bit Pazar, Draçev, Qento dhe Gjorgje Petrov. Me dy ndryme do të punoj në pikat në Çajirjan, Sandalski, Bukuresht dhe Bit Pazar, kurse me një ndrym do të punoj poliklinika në Shutorizare dhe Draçev. Institucionet shëndetësore gjithashtu ka njoftuar se 400.000 doza të vaksinave janë në dispozicion prej të gjithë prodhuesve. Prej tyre 200.000 janë për dozën e parë. Për dozën e parë janë gjithsej të 10.000 vaksina nga prodhuesi Sinovac, 50.000 AstraZeneca dhe 70.000 Pfizer. Ndërsa çdo javë në vend arrisin 20.000 vaksina nga prodhuesi Pfizer, me çka kjo dërgesë do të vazhdojë deri në fund të vitit. Gati 100% e personave të vaksinuar plotësisht kundër koronavirusit i kanë shpëtuar hospitalizimit apo vdekjes pas infektimit me këtë virus. Lajmin e bën ditur CNN pas analizimit të dhënave qendrës për kontrollin dhe parandalimin e sëmundjeve. Deri më 2 gusht, më shumë se 164 milion njerëz në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ishin të vaksinuar me të dyja dozat, më pak se 0.001% e këtyre individëve, apo 1507 persona kishin humbur jetën dhe më pak se 0.005% ishin shtruar në spital si pasojë e COVID-19. Qendra për kontrollin dhe parandalimin e sëmundjeve publikoi dhënat mbi rastet e infektimit të personave të vaksinuar, më 26 korrika po raste deportuese siç janë pagëzuar. Gati 3/4 të gjitha rasteve deportuese janë vërejtur mes personave mbi 65 vjeç. Në Shtetet e Bashkuara po përdoren vaksinat me anë të Pfizer dhe Modernas dhe ajo me një dozë Johnson & Johnson. Qendra e menaxhimit të krizave ka njoftuar se ende ka zjarre aktive në vendin tonë. Vatra më e madhe mbetet te fshati Budinars në komunën e Berovës, ku janë të angazhuar më shumë se 500 persona për shuarjen e tij. Ende ka zjarre aktive në Maqedoninë e Veriut, përfshirë edhe atë te fshati Budinars në komunën e Berovës, i cili ditëve të fundit theksoi vazhdimisht si më i madhi, në të cilën janë të angazhuar më shumë se 500 persona në shuarjen e tij. Nga qendra për menaxhim e kriza thonë se ky zjarr ndalgadal po vihet në kontroll. Në vendngjarjen e këtij zjarri kemi 130 zjarfikës nga Austria me 52 automjete, 45 persona nga Slovenia me 4 automjete zjarfikësësh dhe 25 persona nga Bullgaria me 5 automjete. Për rreth kësaj kemi më shumë se 100 zjarfikës lokal, kemi më shumë se 130 pjesëtar të policist, pjesëtar të ushtrisë, pjesëtar të pyjeve kombëtare, të cilët gjithashtu kanë shërbime kundër zjarrit. Stojan Çangelov, drejtor në qendrën për menaxhimin e krizave,
theksoj si pjesëtarët të pyjeve kombëtare. Janë trajnuar në shuarjen e zjarrit dhe kanë automjete speciale për atë qëllim, si dhe antarët e drejtorisë për mbrojtje dhe shpëtim, të cilët në vendngjarje me automjete speciale marrin pjesë në shuarjen e zjarrit në Budinarc. Ndërkaq gjatë 24 orëve të fundit në aktivitetet për shuarjen dhe parandalimin e zjarreve, nga Ministria e Punëve të Brendshme ishin angazhuar rreth 588 polic, janë realizuar 22 motoparulla dhe janë përdorur 175 automjete. Nga atje theksojnë se në 24 orët e fundit, në teren kanë qenë edhe antarët e të gjitha njësive speciale të policisë, njësia speciale antiterror Tigri, njësia për ndërhyrje të shpejtë dhe njësia speciale për mbështetje, të cilat ndihmojnë në mënyrë vetmohuse për shuarjen e zjarreve. Ministria e Punëve të Brendshme bën thirrje që rrepsisht të respektohet ndalimi i lëvizjes në pyje. Qytetarët maksimalisht të përmban nga ndezja e zjarreve mbeturinave të mos hidhen zjarre të pashuara dhe të mos lënë shishe qelsie ose objekte të tjera të cilat gjatë ekspozimit të gjatë në diell mund të shkaktojnë zjarre. Ata theksojnë se është e patjetërsueshme vigjilenca maksimale dhe sjellja plotësisht e përgjegjshme e secilit individ. Ministria e Mbrojtjes nga ana tjetër informoi se në 10 ditët e fundit që nga shpërthimi i zjarreve, 1500 pjesëtar të armatës janë përfshirë në trajtimin e zjarrit. Zjarri në fshatin Novi Stevnik, i cili filloi që me 2 gusht, përfundimisht është lokalizuar dhe është vënë në kontroll. Për shkak të terrenit të paqasshëm, zjarri mbi fshatin Rauviç në komunën e Sarajit, para ditën e së martës ka qenë aktiv dhe paraqit rrezik potencial për vendin e gjuetisë Jasen dhe Matka. Ky zjarr ndahet në 2 drejtime, prej të cileve njëri shkon në drejtim të Matkës. Është paralajmëruar se në shuarjen do të kyçet edhe avioni rumun kundër zjarrit. Zjarret në komunat Shtiprile, Petrovez dhe Çashka janë vënë në kontroll, edhe pse në disa vende akoma ka zjarr. I tillë është rasti me zjarrin Petrovec, i cili nga fshati Divlje është drejtuar në Konjarin e Mesme. Ministria e Punëve të Jashtme njofton se 38 shtetas nga gjithsej 39 janë evakuuar nga ishulli grek Evia si pasojë zjarreve. Njëri prej shtetasve ka vazhduar të qëndrojë në Greqi derisa është vendosur në pjesën e sigurt në jug të ishullit. Ministria ka dërguar apel për kujdes gjatë udhëtimit ose qëndrimit në Greqi për shkak të situatës me zjarre dhe informoi se deri tani asnjë nga shtetasit tan nuk ka kërkuar ndihmë. Siç njoftojnë nga Ministria e Jashtme, në ishullin grek Evia gjendet një shtetas i Maqedonisë Veriut dhe ai është larg zonës rrezikut, ndërsa shtetasi tjerë janë evakuuar nga lokacionet e rrezikshme në ato të sigurta. Përfaqësit diplomatiko-konsulore të Republikës Maqedonisë Veriut në Greqi përmes rrjeteve sociale me kohë kanë dërguar apel deri te shtetasit e Maqedonisë Veriut për kujdes gjatë udhëtimit ose qëndrimit në Greqi për shkak të situatës me zjarret, ndërsa gjatë nevojës eventuale t'i kontaktojnë ambasadën e Maqedonisë Veriut në Athinë dhe konsulatën e përgjithshme në Selanik. Shërbimet zjarfikëse nga Shqipëria dhe Kosova vijuan gjatë gjithë natës operacionin për normalizimin e situatës në tunelin e Kalimashit në Kukës. Situata me zjarret mbetet ende shumë e rëndë dhe vështirë e menaxhueshme teksa era po i favorizon vatrat e zjarrit. Shuhet zjarri mbi tunelin e Kalimashit në Kukës, ndërsa situata po mbahet nën monitorim nga forca zjarfikse, pas përhapjes me përmasa të frikshme të zjarrit. Shërbimet zjarfikse nga Shqipëria dhe Kosova vijuan gjatë gjithë natës operacionin për normalizimin e situatës. Problematike mbetet situata në lakun e Thive. Në ndihmë për të shuar flakën mbrëmë arritën edhe 5 zjarfikse të Kosovës. Drejtori zjarfikse të Kosovës Hasan Kodra bëri me dije se nga Deçani kanë ardhur 34 zjarfikse, prej të cilave 9 janë automjete për terren malor. Kryetari i Kuksit Safet Gjici ka thënë se situata me zjarret mbetet ende shumë e rëndë dhe e vështirë, e menaxhueshme teksa era po i favorizon vatrat e zjarrit. Gjici pari të ditur se janë duke intervenuar nga toka ajrit për të shuar zjarret, teksa me ndihmën e pjesëtarëve të FSK-s dhe zjarfikseve nga Kosova, situata vazhdon të mbetet nën kontroll. Falenderoj shumë Kosovën për ndihmën dhe të gjitha institucionet që kanë qenë shumë korrekte në ftesën tonë për ndihmë në shuarjen e zjarrit. Kjo tregon vlerën e shqiptarëve që i dalim në ndihmë njëri tjetrit. Gjici mes tjera është bërit e ditur se rruga e kombit është e kalueshme dhe e sigurt deri tani nga zjarri. Nga ana tjetër, ministri i Punëve të Brendshme Xhelal Sveçla thotë se në sytë e zjarfikse të cilët të dërguan për të ndalë në ndihmë autoriteteve shqiptare për shuarjen e zjarreve pa vullnetin dhe dashurin për Shqipërinë. Sveçla ka shkruar se bashkë të i kalohen të gjitha sfidat. Ministri e Mbrojtjes Radmila Shekerinska në konferencën e sotme për shtyp ka falendëruar pjesëtarët e armatës dhe vendet anëtare të NATO-s për kontributin e shuarjen e zjarreve në vendin tonë. Shekerinska tha se të gjithë shtetet duhet të solidarizohen për pasojat nga ndryshimet klimatike. Ndryshimet klimatike po na tregojnë që kjo është normalja e re të cilës duhet të përshtatemi dhe të përgatitemi. Kjo situatë e re duhet të na mësojë që jemi një për gjithë dhe të gjithë për një, tha mes tjera Shekerinska.
Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ka reaguar lidhur me kritikat e fundit ndaj tij lidhur me Open Balkan dhe këngëtarin Bregovic, i cili ishte ftuar të këndonte në Korç. Rama përmes një postimi në Facebook ka shkruar se ka edhe gjatë ditës së djeshme, në fakt gjatë ditës së djeshme ka pranuar të shara dhe mallkime në postimin e tij pas takimit që pati me dy judistet kosovare, të cilat fituan medaljet e arta në Tokyo, Nora Gjakova dhe Distrije Krasniqi. Si që prisja, ushtria digitale e kinse patriotve Matan Kufirit që të sharat e mallkimet i kanë armët e tyre të luftës qore të shqiptarit me shqiptarin dhe që s'po din hiç se çka t'i bëjnë gomarit e po i bijen samarit, u lëshua ulurishëm në lumin e komenteve të postimit tim. Fali zotit se s'din që bëjnë, është më e mira që duhet thënë në këto raste. Dhe falur i kam, ata i frymzon e i ushqen me helmim verbues të urrejtjes, ndasis, frikës nga e ardhmja. Por dy fjalë shkurt s'po i lë pa thënë me këtë rast, ka shkruar Rama. E ka shtuar se koha nuk ndalet dhe paqja nuk fitohet me mjetet e luftës. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka thënë se njohja e shtetësisë së Kosovës nga Izraeli ka qenë zhgënjyese për Serbinë. Vučić ka thënë të martën se gjatë bisedës telefonike me presidentin e ri të Izraelit Isaac Herzog ka shfaqur shpresën se Serbia dhe Udhëheqësia e Re Izraelite do të përparojnë raporte dybalëshe. Prezidenti Vučić ka shfaqur pritjen se prezidenti Herzog dhe Izraeli do të vazhdojnë të mbështesin dialogun Beograd-Prishtini, cili për Serbinë është mënyra vetme e zgjidhjes së çështjes së ndjeshme të Kosovës, thuhet në komunikatën e prezidencës serbe pas bisedës telefonike. Kosova dhe Izraeli ka vendosur marrëdhënie diplomatike më një shkurt të vitit 2021. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, 16 organizata që përfaqësojnë mbi 3 milion veteran të luftës në një letër dërguar administratës së presidentit Joe Biden, bën thirrje që të evakuohen sa më parë në vend shtetasit afgan dhe familjet e tyre, të cilët kanë ndihmuar SHBA në Afganistan dhe të cilët ndodhen në kërcënim për këtë arsye. Në letër kërkohet që 20.000 afganët që presin për një kohë të gjatë për aplikimin rreth vizës speciale të migrimit të evakuohen sa më parë në SHBA. Gjithashtu kërkohet që procedurat të kryhen në territorin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe në rast se përdoret një vend i tretë, të zgjidhet një vend që është palë marrëveshjes për refugjatët dhe që të jetë i zhvilluar nga pikpamja e të drejtave të njeriut. Thirrja e veteranëve ka përkuar me fillimin e operacionit për mbrojtjen e aleatëve, i cili synon evakuimin në SHBA të 750 shtetasëve afgan dhe familjeve të tyre që kanë punuar së bashku me administratën e SHBA-s në Afganistan. Korea e Veriut ka kritikuar Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Korenë e Jugut për shkak të stërvitjeve të përbashkëta ushtarake. Kim Jong-un, motra e liderit veri korean, i ka konsideruar stërvitjet si akti padëshiruar i vetë shkatërimit për cilin duhet paguar çmim, ka raportuar Agjencia Shtetërore e Lajmeve në Korenë e Veriut. Kim Jo-jong, zyrtare e lartë në Partinë Punëtore të Koresë, ka thënë se stërvitjet verore kërcënojnë sigurinë e njerëzve dhe komplikojnë situatën në gadishullin korean. Stërvitjet e rrezikshme ushtarake që janë shtyrë përpara nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe pala jugkoreane, pavarësisht paralajmërimeve tona të vazhdueshme, do t'i përballin ata me kërcënime më të mëdha për sigurinë, situar të thënë ajo. Korea Veriore do të rrisë kapacitetet për sulme të fuqishme parandaluese, ka thënë mes tjerash motra e liderit koreano-verior. Kemi përfunduar këtu me këtë edicion të lajmeve të nderuar shikues, ju vazhdoni të qëndroni me televizionin Shenja për të takuar me lajmet e radhës. Mirëmëngjes.